Nga nesër pritet që në të gjithë vendin të filloj vaksinimi I mësuesve. Sasia e fundit e vaksinave të mbëritura në Shqipëri prej 38.400 dozash do të vijet në përdorim të kësaj kategorie, ndërkoj që si pas Kryeministrit Rama në prill pritet të mbërin edhe një sasi tjetër prej 60.000 dozash.